Zotri, ne kemi në studio dhe profesor Niko Tahiraj nga School of Informatics. Çdo mërkurë ai vjen për të na zbuluar diçka të re dhe mënyrën se si teknologjia ka filluar të ndikojë mbi profesione, zanate të tjera. Mirëmëngjes profesor, kënaqësi si pare të kemi në studio. Mirëmëngjes. Dhe ti blend për shembull mund të pyesësh, ç'lidhje ka teknologjia me bujqësinë? Pa, ç'lidhje ka? Jo, nuk e di. Me bujqësinë dhe blektorinë. Si mund të ndihmoj pra teknologjia pikërisht pra ata që merren qoftë me blektoria apo me bujqësinë? Po. Inteligjenca artificiale nëpërmjet aplikacioneve dhe njohurive mund të ndikojë në ushqimin ose në shërbimin sa më mirë të kafshëve që u bëhet, duke i ndarë në sipas llojit për qumësht ose për mish. Në bazë të këtyre inteligjenca artificiale zbulon dhe monitoron çfarë duhet kafshës për të ngrënë, duke shfrytzuar terrenin, duke shfrytzuar aplikacionet e ndryshme që janë në përdorim dhe duke i dhënë ushqimin kur duhet, sa duhet, gjithashtu duke realizuar edhe një monitorim 24 orë përse për këtë pushimit të kafshës, edhe kafshë ka nevojë për pushim. Në infrastrukturë që thoshte bakti dhe bujqësi, ne kemi teknologji dhe bujqësi. Ditën e sotme sepse shikojmë pra që në këtë lloj industrie, pra në këtë lloj zanati, profesor, ka një nuk e lidh natyrisht me një herë, po themi teknologjinë me për shkak se blektoria e bujqësia është e lashtë, po themi bashkë me njeriu, por shojmë që aplikimet janë të shumëllojshme të ajo që fura reun, për shembull, është gjithë këto lop apo dhen të tjerë që ishin atje, kanë diçka tek veshi. Pra, atë sens ndjesorin, nëse mund ta quajmë kështu. Pra, janë të hartëzuar apo jo? Ti mund të shikosh këto kafshë një hartë, ti e di se ku janë apo çfarë kanë ngrënë se në kush po shtohet dhe çfarë ha. Ti e di se çakullote kanë qenë pra. Aplikimi këtyre sensorëve realizohet vendosen në qafën e kafshës, në gojë, në këmbë, në kyçe, në trup, të cilat duke na dhënë të dhëna nëpërmjet një stacioni i cili është instaluar diku afër stallave dhe kafshët monitorohen nëpërmjet këtyre sensorëve. Sensorët nuk janë gjë tjetër, janë kanë këtë radio frequency identification, të cilët jep të dhëna stacionit. Stacioni është i lidhur me servera dhe kompjutera ku personat të posaçëm veçantë e studiojnë se çfarë ka ngrënë kafsha, ku është postuar, kur ka nevojë për ujë dhe këta sensor jo vetëm që përcaktojnë urinë e kafshës në bazë të llojit të prodhimit për qumësht ose për mish, ndikon ose na ndihmon edhe në rast se kafsha është smur. Ose është afër një sëmundje, duke mundësuar ndarjen e kafshës nga tufa dhe kurimin e saj. Po këto sensor, këto aparatura, këto chipa, ku duhet quaj si duash, nuk e di pse ajo më vjen më. Njëjtë gjë. Chipi është ai që memorizon informacionin. A dëmton, i bën keq kafshës, ndoshta po pyes kod, domethënë, ëh, sepse ndoshta interferenca val e dëmtojnë shëndetin e kafshës apo jo? Jo, nuk janë provuar këto dhe nuk ka asnjë lloj problemi përse përket shëndetit të kafshës. Përkundërzi, e ndihmon atë, sepse frekuencat që lëshon ky hardware, ky chip, ëh, ky IoT nuk ndikon për shëndetin e kafshës. Kjo është e provuar. Dhe si e till, fakti që atëherë ka disa statistika të cilat tregojnë rreth 36 milion kafsh sot në botë janë të lidhura nëpërmjet ose më mirë janë të aplikuara chipet IoT dhe ne japin informacione sipas llojit, pse përket shëndetit, ushqimit, peshës së tyre, temperaturës, më gjithë një chip për shembull që përcakton sa është temperatura e kafshës dhe kur dhe vën në lëvizje sistemin e ftohjes ose kur bën ftohtë vën në lëvizje sistemin e ngrohjes. Një që sepse kafsha ka nevojë edhe për një ambient optimal, si mund të themi, në këtë pikë vështirimi. Pra pa u zgjuar një njerëz natë, pra mund ta ngrohej atë stallën aq sa duhet për të mbajtur kafshën. Aq sa duhet dhe kur duhet. E dim që fshatarët janë shumë të përkushtuar ndaj kafshëve tyre. Jo realisht, ne flasim është jeta e tyre dhe ne e kuptojmë që kjo nuk është çfarë po aplikohet sot në Shqipëri, por këto janë firma të mëdha, kam për shqipen unë, që përdorin pak punëtor dhe përmes teknologjisë pastaj nuk ka nevojë që të jenë 1000 veta të punësuar në fermë, e bëjnë 10 vetë punën e 1000 vetë. Optimizojnë, po, optimizojnë fuqin punëtore, duke ullur ndotjen e ambientit, duke rritur cilësin e qumshit apo të mishit,
duke rritur sasinë e qumshit të mishit, duke ulur çmimin edhe për prodhuesin, po edhe për blerësin. Kosto, po. Kosto. Natyrisht duhet të jenë edhe njohës të mirë të teknologjisë. Duhet të jenë patjetër njohës të mirë të teknologjisë, sepse monitorimi krijon grafiqe të ndryshme, fillon edhe, si thua, studiohet DNA-ja dhe genetika e kafshës, duke u studiuar këmë përpara ishte një problem shumë i zakonshëm. Sa sot nuk është një problem që të studiosh genetikën e kafshës sepse ndërhyjn në momentin e duhur për rritjen e prodhimit të saja. Po edhe për smundje të ndryshme. Më përpara, si thosh, një gjë e tillë ishte, nuk them që e pamundur, por ishte më e vështirë se sa sot. Është aplikuar në Kanada dhe në Amerikë. Do si përfaqe shumë të madha tokash, domethënë hapësirat e jashtëzakonshme, gjë që për shembull në Shqipëri mund të realizohet një gjë e tillë, por duke krijuar të kooperativat, sepse pjesëtarët që kanë toka kaq të vogla. Deria e teknologjisë në bujqësi vjen në forma ndryshme, që nga kishim të fotografinë, as e them këtë që ta shikojmë pastaj. Dhe kjo këtu ishte gardhi virtual. Po, është gardhi virtual. E bukur kjo. Që ka po, ka të bëj me një teknologji e cila zbatohet në Amerikë, duke vendosur, ngritur një stacion për mjë e cili komunikon me GPS, me një kularoj që qohet kafshës në qafë. Ta kafshës i vjet një qafore. Një qafore, e cila është një arduin, dhe kjo arduini ka GPS-ën, dhe ushqet me rrezatimin diellor. Qartë, pra nuk i bie bateria. Nuk ka bateri. Do të thënë ka një bateri për fillimin e, si thua, të konfigurimit dhe pastaj çdo lloj gjëje. Atëherë ky gardhi virtual, çfarë ndodh me këtë? Gardhi virtual është nëpërmjet një api i cili është aplikacion që mund të jetë në kompjuter ose në një celular, lidhet me këtë stacionin që shifet aty, gjë që sot janë edhe me Wi-Fi. Kjo është një nga metodat me GPS. Dhe kafsha i afrohet afërsisht 1 metër, 1 metër e gjysmë këtij gardhi të virtual. Pa muzikë çfarë është ai tingull? Dhe lëshon këtë muzikë, një muzikë ose edhe një dridhje nëpërmjet korrentit. Kafsha çfarë bëhet? Qafora dridhet. Qafora dridhet, duke luajtur edhe z, si më thënë. Pra, unë po imagjinoj kështu që e zëm i zoti kafshë pa quaj, ai fermeri, ka një hartë në ekran dhe mund ta vizatoj me gishtot lopët do rrinë brenda këtij katrori. Po, më thënë, e vizaton. Dhe tani ajo qaforia dhe gjithçka e di, pra që në momentin që lopa afrohet te ky kufi i padukshëm, 1 metër gjysëm i padukshëm, fillon muzika ose dridhja. Fillon muzika ose dridhja. Dhe lopa kthehet. Dhe lopa kthehet, po para se të bëhet kjo gjë i bëhet, si thua, një stërvitje kafshës më përpara. Domethënë se pse të pyesim. Se mirë në rregull, jo, mirë në rregull, ata që merren me bujqësinë duhet të jenë të adaptuar me teknologjinë etj etj, po kërkon dhe lop inteligjente kjo punë. Se... Kërkon lop që të cilët bëhen inteligjente. Bëhen inteligjente. Nga njerëz të cilët janë inteligjencë nëpërmjet teknologjisë. Atëherë, si thua, shërbitem përpara dhe kafsha mësohet me këtë. Sapo i afrohet rreth 1 metër, 1 metër e gjysmë këtij gardhit virtual, imaginar virtual, atëherë kafsha kthehet mbrapa. Nuk i këm përpara, por kthehet mbrapa. Është sigurt që nuk i këm përpara. Jo, nuk i këm përpara sepse është shërbitur më të tillë. Deri tani funksiononte me gardhi me korrent për lopët, ku lopa dridhej, shokohej pra nga energjia elektrike në gardh dhe kthehej nga frika. Dhe kthehej. Po kjo duket shumë më humane, po quajmë me muzikë. Po, ka kosto më të lartë. Kam përcaktuar me që Avalona është shumë animaliste. Jo, vetëm për këtë që pa diskutim që është, por përse për këtë kostove, se shpesh herë më pyet, po ka kosto. Po, sepse ti jam dokumentuar. Kjo teknologjia është shumë përpara, po në rregull po. Jam dokumentuar dhe krijimi një stacioni të tillë kushton afërsisht 5000 dollar, ndërsa çdo qafore, çdo kularo, kushton afërsisht 60 deri në 80 dollar. Por në rast se do të bëjë ndryshe, do me thënë do vendose një gardhë si që është vendosur deri para pakosh. Këtë këllë do të kushtonte shumë herë më shumë se sa 5000 dollar. Ai që ka bërë një gardhë dhe dizë sa kushton një gardhë i mirë, pra. Po, i gardhë i mirë sepse ai duhet të jetojë disa vite, ndërsa këto kollarë ose këtë stacionin virtual nëpërmjet GPS-s e blen një herë dhe nuk ka një afat skadimi në rast se ka aplikime më të reja, kuptohet. Do të thotë, ulje informacionet ecën përpara dhe i lë vendin. Po, sigurisht edhe si telefon, shkon aplikacione të ndryshme që updatohen herë pas here, ko pas kohë. Po, ne parë për shembull përdorimi këtyre GPS-ve arrin deri aty, përmendëm pak më herët, edhe tek farat, për shembull si Monsanto, kompanisë Monsanto që prodhojnë fara, edhe ndikojnë se sa prodhim do japi kjo, por ne shikojmë në Shtetet Bashkuara ku sipërfaqet e grurit janë të jashtëzakonshme, pafund herë sipërfaqja e vendit tonë, ku kombajnat shkojnë vetë, nuk ka asnjëri që ta
Ta drejtoria të kompanisë, nuk ka nevojë gjë pilot automatik. Ka hartën e saj, ajo diku do shkojë, diku do ndaloj, di, pra edhe e bën këtë punë pa futur fare njerëzit derisa e grumbullon gjithë prodhimin. Po shikoj atë aplikacionin shumë të thjeshta në ekran në dy CNN, ishte një far po e quaj Instagrami, shumë i thjeshtë. Çfarë bënte ai? Edhe kjo ishte vetëm vinden punë njerëzit e tjerë. Pra për shpendën, nëse dyshon që kishin një smundje, ata e fotografonin shpendin dhe e postonin te ky Instagrami i fermerëve atyre që kishin shpend. Dhe atje mund të dallonin nëse ishte një smundje apo diçka dhe pastaj njoftoheshin të gjithë dhe ndërhynte dhe shteti. Pra, nëse shikon diçka online, absolutisht, po thjesht fotografoje dhe thoj, "Ore, çka ke pula?" Dhe ajo mund të ishte për shkak paralajmërim në kohë për një epidemi apo për një gjë tjetër për të shpëtuar, po smundje që mund të vinin dhe ndërhyej pastaj. Shumë interesant. E thjesht dua të them, por që ja jep po, të jetë gjë e bëjnë këta sensor që thashë që çojnë në gojën e kafshës. Dhe kanë një veprim të tillë, përcaktojnë në rast se kafsha është e smur ose është afër një smundje. Pa analizojnë, po themi. Analizojnë të dhënat. Po, nëpërmjet, po, nëpërmjet. Do vi dita që këto sensor do t'i kemi dhe ne njerëzit, profesor, se. Ne, po, me dal një sensor poshtë lëkurës së dorës. Dhe po aplikohet sot në Angli, ku disa biznese me dëshirë. U kanë qenë me dëshirë, po, me dëshirë për fakt të privacy të rëmë radhë. Dhe aplikohet atyre me qëllim që të dihet kulvizin, sa prodhojnë, sa punojnë, sa kanë realizuar atë kohën e punës dhe ditën e punës. Pra nuk ka një drejtori që të rritë koka, por s'ka nevojë është thjesht ai çipi që të marr. S'ka nevojë për asnjëri, vetëm për një që monitoron. Në një farë mënyrë ne ikim. Nuk e dua këtë çip. Po gjëja këtu që e kanë. Ora është një nga. E kanë shumë çuna tash. Ora është një nga. Po gjithsesi. Po kjo mat sa orë ke fjetur, sa hapa ke bërë për kjo. Kuantifikimi i lëvizjeve të tua, pra ti e di sa gjumë ke bërë, sa gjumë të thellë, sa gjumë dhe ti shikon, po themi, të dhënat mbi ty. Nuk ndryshon shumë nga ajo çfarë ndodh pas kjo. Janë disa gjëra që këto kod moderne do vi dita, ndoshta edhe për në qafë. Po shiko, le të ndalemi pak profesor tek WhatsAppi sepse ka çmendur dynjan. Është bërë edhe policia doli në njoftime të tjera të tjera. Po na trego pak çfarë kemi të re nga fusha e WhatsAppit dhe rreziqet e hakerimit. Atëherë, të re kemi sepse në WhatsApp-i jo vetëm për atë kodin që kërkohet mbrapsht dhe i nisur nga një nga pjesëtar të rubrikës, është sofistikuar. Hakerat kanë sofistikuar sulmin drejt viktimave, që viktima mund të jetë kushdo. Dhe si të tillë çfarë nisin? Përveç që ti kthesh kodin mbrapa, çojnë atje edhe një link. Dhe nuk duhet klikuar te ky link në mënyrë absolute. Pra nuk do të klikuar një link në WhatsApp dhe të hapet në chatin tënd. Po. Në chatin tënd nuk do të klikuar të link, sepse ky link është programuar në të tillë, i cili vjedh informacione të kodeve të bankës që mund të ketë dikush që i memorizon të celularit, që s'duhet të memorizoj, ose edhe të kodeve personale të tia, që mund të jenë kode personale nga më të ndryshme, që mund të ketë password dhe tjera. Në telefonin tënd, po dhe të shënimet e tua në telefon, ku i merë? Po, ku gjë numra, kode të ndryshme në përmjet të këti linku, ja nisë ati që të ka nisur këtë link. Në përmjet... Edhe të merë gjë që ti ke brënda në telefon. Dhe mund të marë gjë gjë, po përse e përket jo fotografive që është folur, apo të mesajëve, por të kodeve të ndryshme që neve mund të ruajmë të celular. Kode, pasuarde, kode që mund t'jenë alfanumerik me gërmat vogla, dhe më dhaja, numra, etjera dhe në përmjet. Pra duhet bërë kujdes. Dhe duhet që të, si tu ashtë, të ndërgjegjësojmë, që mos të klikojmë të klinku t'ilë. Po, dërguaj si do t'dalohej, se kush ne ka dërguaj, është dikush i pa njërë, pra se ne e dhjenë, zëmë kërë, më shumë një mesaj në di se vjen nga pjesëtar të rubrikës tonë. A mund të jetë? Po, një nga pjesëtar të rubrikës tonë, të cilët bëndet të njëjtin sulm me kodet. Tani e bën me link, jo me kodet. Tani, përveç kodeve, ka dhe një link. Ka dhe linkun, e shikon. Dhe e bën me zona, zgjedh zona. Që që nëse zgjedh Tiranën, do përfshihemi të gjithë. Po, kjo më dërgon më vazhdimisht linke, sepse është edhe çështje pune kjo punë. Unë zakonisht i klikoj. Unë. Jo, po them. Po që tek linku kthem mbrapsht kodin, tek i njëjti link. Tek i njëjti link. Tek i njëjti mesazh. Po pra po që thotë të kërkon dhe kodin. Të kërkon edhe kodin, thotë edhe shikove të ketë këtë linkun këtu. Kështu që kujdes me klikimet, kujdes me kodet. Kujdes, do ta shfrytëzojmë WhatsApp-in për atë që duhet. Aty kishte një dy, një tre fotografi. Për sa i përket edhe këtij krimi të një të situash. Kjo është për ta ndihmuar veten prapë, po. Për ta ndihmuar me qëllim që persona duhet ta aplikojnë të gjithë këtë, me qëllim që
në rast se ndodh një gjë e tillë, atyre u vin menjëherë në postën elektronike dhe një mesazh që dikush ka ndryhyr. Pa të shikojmë për verifikimin me dy hapa. Për verifikim me dy stepe, me dy hapa. Të gjithë njerëzit mund vën tek setimi. Ne kemi bërë ndërkohë. Ne kemi bërë ndërkohë, të gjithë duhet ta bëjnë, të gjithë duhet të mbasin një kod. Ishte një gjë shumë interesante profesor që ajo ta her pas here WhatsApp, mbas se ti vendos një kod. Ta rikërkon. Ta rikërkon në mënyrë që të trajnoj kujtesën tënde që ti ta fiksosh. Po, ta fiksosh. Dhe fillim ma kërkonte 3-4 herë në ditë, pastaj ma kërkonte një herë në 3-4 ditë, tani ma kërkon një herë në javë. Her pas here ma kërkon vet WhatsApp-i që të më rikujtoj se cili është kodi. Është më mirë dhe më sigurt. Vetëm kohë që përdorim, nëse keni shumë kohë me një herë e kërkon. Mirë, shumë mirë. Dhe nuk e tregoj se cili është, e çepa. Dakor. Faleminderit profesor që ishit me ne. Faleminderit juve. Faleminderit profesor Niko Tahira, zënë zotrim për të folur për temat të teknologjisë.